Përshëndetje të nderuar televizionistë, ky është edicioni lajmeve në televizionin 4+. Respektimi i vijave të bardha është kulturë qytetare. Drejtuesit e automjeteve që vijnë nga vendet evropiane duhet të transmetojnë eksperiencën pozitive të këtyre vendeve që ndalojnë në të njëjtën kohë sapo qytetari VKM-n tek vijat e bardha. Jo vetëm në Lushnjë, por kudo në çdo vend të Shqipërisë, vijat e bardha për kalimin e këmbësorëve herë respektojnë e herë jo. Operatori ynë ka filmuar disa momente ku qytetarët e Lushnjës janë apo nuk janë duke respektuar vijat e bardha në qytet. Këmbësorët duhet të lëvizin hapësirat e tyre në mënyrë që edhe qarkullimi të bëhet më i lehtë nga ana e tyre, por edhe nga drejtuesi i automjetit. Shumë drejtues të automjeteve që kanë jetuar jashtë dhe janë kthyer në Shqipëri japin më prioritet këmbësorëve në vijat e bardha duke na dhënë një kulturë evropiane. Për këtë situatë, qytetarët kanë shprehur mendimet e tyre në televizionin 4+. A respektohen vizat e bardha këtu? Këtu respektohen, por se kanë falë vijat këtu. Këtu e kanë falë kokë e shoferit, se makinë drejtoi unë, jam zotun edhe për këtë nuk ka falë. Populli ka faj shoferi. Nuk respektohet. Kemi pas shumë herë probleme. Në vend të qëndrojë makina, kemi qëndrojë ne. Kemi kthyer prapë mrapa dhe i kemi lënë radhën makinës. Se nuk qëndrojnë, ata të marrin për para. Ish-kryeministri Sali Berisha së bashku me antarët e tjerë të komisionit për rithemelimin e Partisë Demokratike hynë në Seli për të zhvilluar mbledhjen e tyre. Berisha njoftoi nisjen e përgatitjeve për referendumin e 18 dhjetorit për shkarkimin e bashkës. Ish-kryeministri Sali Berisha së bashku me antarët e tjerë të Komisionit për rithëmbëlimin e Partisë Demokratike, strukturë e ngritur nga Kuvendi i thirrur prej tij 2 ditë më parë, hynë në selinë e kësaj force politike për të zhvilluar mbledhjen e tyre, ndërsa në sallën përballë kryetari demokrat Luzim Basha po zhvillon edhe një tjetër takim. Zoti Berisha njoftoi nisjen e përgatitjeve për referendumin e datës 18 dhjetor, ku kërkohet që antarësia e partisë të shprehet për vendimin e Kuvendit për shkarkimin e zotit Basha. Që në hyrje zoti Berisha saktësoi se ai dhe antarët e Komisionit për rithëmbëlimin e partisë, strukturë miratuar nga Kuvendi për të drejtuar partin deri në zgjedhjet e strukturave të reja drejtuese ishin aty për të zhvilluar një takim. Në zyrën e Bashës ne nuk kemi punë. Sot ne vim këtu për të bërë një mbledhje, deklaroi ai. Mbledhja e zotit Berisha me Komisionin e rithemelimit nuk zgjati shumë. Ish-kryeministri shpjegoi se ishte diskutuar për përgatitjet e referendumit të thirrur prej tyre në datën 18 dhjetor, datën të cilën zoti Basha ka thirrur kuvendin e partisë. Kryetari demokrat Lulzim Basha reagoi me tonet më të ashpra të përdorura ndonjëherë ndaj zotit Berisha, duke i kujtuar atij të kaluarën se isha antar i Partisë Komuniste para vitit 90 apo dhe trazirat e vitit 1997. Fëmijët e familjes Musta, ku ndodhi vrasja e bashortes nga burri i saj, kanë mbetur jetim dhe jetojnë në Sos të Tiranës. Pas ngjarjes së ndodhur në drenovë të Mallakastrës, ku një person vrau bashortin e tij, është prononcuar rreth jetës së dy fëmijëve të mitur Bedri Musta, i ati autorit të ngjarjes. Fjala është për fatin e dy fëmijëve tashmë të mbetur pa kujdes prindëror. Të dy fëmijët aktualisht ndodhen në fshatin Sos të Tiranës. Babai i autorit bën apel pasi djali i tij ka marrë dënim me burgim të përjetshëm dhe apelon për drejtësi pasi gjykata Fier dhe Vlorës sipas tij nuk e kanë verifikuar arsyen e vërtetë që djali i tij mori aktin ekstrem. Musta donon aktin e të birit, por kërkon arsyet e vërteta të ngjarjes. Ai kërkon të takojë fëmijët pasi kujdestarinë e ka daja e fëmijëve. Ai është shprehur se do të kërkojë në çdo institucion të drejtësisë të vërtetën e djalit, madje edhe në gjykata as janse jashtë vendit. Unë kam një shqetësim për dënimin që është dhënë djalit. Në të dyja shkallë, si shkallë e parë dhe shkallë e apelit. Jam shumë i rënduar si familje që vendimi i djalit tim është edhe në mënyrë të pa drejtë. Djali im ka bërë dy vrasje. Unë dua të di si prindri atij djalit përse nuk ka gjukat në bot pa dënuar me dëshmitar. Dhe gjukat e Hagës do të dëshmitarin e vetë që ta dënoj. Do t'i marë gjallë në botë, që kokë, sa tjetë. Nuk do i le, nuk do t'i le. Pse, gjukata e shkallës parë, masi që mori një fëmi 10 vjeç e pyeti, e tronditur në maksimum për vrasjen e nënës, fëmija kishte frikë që të përgjigjësh dhe ka thënë që unë nuk duat vetë të gjyshi. Dhe shmarë miratim në gjukata e apelit. Dhe një gjukat shkallë spa. Masia kanë dhenë ku njësari në dajsë. Dhe daja, nuk i njifte fare këta fëmi. Nuk i njifte se kush ishte një djali apo qupa. Qeveria e Kosovës tha të hënën se është vënë përpjekje për të gjetur një rrugë dalje për të shmangur krizën energjetike. Kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se institucionet përgjegjëse për energji po përballen me humbje të mëdha për shkak të krizës energjetike.
Qeveria e Kosovës tha të hënën se është vënë në përpjekje për të gjetur rrugdalje për të shmangur krizën energjetike në buzë të së cilës ndodhet vendi. Temperaturat e ulta kanë shtuar nevojën për importim të energjisë elektrike që Kosova nuk i përballon dot me prodhimin e saj. Kompania e Kosovës për shpërndarjen e energjisë elektrike tha se gjatë muajit tetor dhe nëntor çmimi i importit është pesëfishuar në krahasim me një vit më parë dhe bëri thirrje për rishqyrtim të çmimit aktual për të siguruar furnizimin e rregullt me energji elektrike. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha gjatë një debati në parlamentin e vendit se qeveria e tij është duke trajtuar krizën energjetike si sipas tij po troket në derë. Çmimet e energjisë elektrike në bursë janë shumë fishuar dhe nuk mund të ngelet as tek ne një situatë e favorshme, përderisa vazhdojmë të paguajmë vetëm 7 cent për kilovatorë. Pra, është e vërtetë që po blejmë shtrejt e po shesim lirë energji elektrike dhe pa një afat të caktuar. Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, tha se institucionet përgjegjëse për energji po përballen me humbje të mëdha për shkak të krizës energjetike, ndërsa kritikoi qeverinë për anullimin e projekteve të reja prodhuese me qymyr dhe gaz. Çka qëllimi juaj? A qëllimi me lënë Kosovën pa kapacitet energjike në vazhdimsi të ndrushme edhe nëse po për interes kuj? Tani, me që është kjo gjendje, edhe me që po e shohim se ky dimër do të jetë i vështirë, na tregoni ju lutem si do ta zgjidhim situatën. Pra e dim që 1 megawatt tani paguhet deri në 450 euro në këtë kohë dhe e dim që janë humbje të mëdha financiare. Aktualisht Kosova është e varur nga termocentralet me qymyr të cilat prodhojnë rreth 95% të energjisë së përgjithshme të vendit, ndërsa llogaritë si ndotës të mëdhej të mjedisit në Kosovë. Kryeministri britanik Boris Johnson konfirmoi se pacienti i parë në këtë vend ka humbur jetën nga varianti Omicron. Qeveria britanike do të mbajë hapur 7 ditë në javë qendrat e vaksinimit dhe sekretari i shëndetësisë bëri thirrje se popullsia duhet të vaksinohet. Kryeministri britanik Boris Johnson konfirmoi sot se pacienti i parë në këtë vend ka humbur jetën nga varianti Omicron. Britania po përballet me një përhapje tepër të shpejtë të variantit Omicron të koronavirusit, me infektimet që dyfishohen çdo 2-3 ditë. Qeveria britanike do të mbajë hapur 7 ditë në javë qendrat e vaksinimit dhe sekretari i shëndetësisë i bëri thirrje popullsisë të vaksinohet në mënyrë që vendi të fitojë garën mes virusit dhe vaksinimeve. Të paktën një person ka vdekur në Britani pasi u infektua me variantin Omicron të koronavirusit. Kryeministri Boris Johnson tha të hënës se tashmë varianti Omicron është përgjegjës për 40% të infektimeve në kryeqytetin e Londrës. Sekretari britanik i shëndetësisë thosë se varianti Omicron po përhapet me një ritëm shumë të shpejtë në Britani, duke krijuar një garë mes vaksinimit dhe virusit. Ai tha se qeveria britanike ka angazhuar forcat e ushtrisë dhe do t'i mbajë të hapur qendrat e vaksinimit 7 ditë në javë gjatë periudhës së festave. Sekretari britanik i shëndetësisë shpreson që vendi të kalojë rekordin e deritanishëm prej 770.000 vaksinimesh në ditë dhe i bëri thirrje publikut të regjistrohet për të vaksinuar. Mbi 80% e popullsisë mbi 12 vjeç në Britani kanë marrë dozën e dytë të vaksinës dhe 40% kanë marrë edhe dozën e tretë përforcuese. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur. Faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë miropafshim.